kanalin Steal a Brainrot Giveaway. Jemi këtu të bëjmë giveaway këtë Brainrotin Los Mobili. Do ja bëjmë këtë djalit që ka Semi, e ka emrin Semi, sepse na ka suportuar, na ka bërë like edhe ka shtuar subscribesat duke krijuar account falso vetëm për ta. Djalosh ec merem. Shall. Djaloshi do e marri, thot yes. Gjithmonë ato që bëj like, subscribe, edhe shtojnë komentin tonë, do ju japim floca. Shive djali, mori Los Mobilis, është një diçka e rrallë që nuk mund të merret më, dhe ja dhan. Është dhe ja wait, nize, një, dy, dhe ja djaloshi doli, ja dham Los Mobilisin, ato që nuk mendoni që jemi, ato që mendoni që janë scammer, nuk kemi scammer, dhe faleminderit për suportin, edhe do shihim në admin abuse, sepse tung tung do rikthehet në këtë lojë. Rëpafshim. Edhe e gjitha punës, ne kemi për të bërë giveaway për këtë Burrito Banditon, e bëni like, subscribe, edhe bëni turn on notification për të parë dhe më shumë. Miru pas!